Vlerësimi i shpejtë i situatave të zjarreve dhe marrja e masave me strukturat e pushtetit vendor në të tre bashkitë e qarkut të Lezhës. Kjo ka qenë kërkesa e prefektit të Lezhës, Gjergj Prendi, gjatë takimit të Komisionit të Planifikimit dhe Përballimit të Mbrojtjes Civile dhe Krizave në shkallë qarku, mbi marrjen e masave në planifikimin dhe përballimin e mbrojtjes civile dhe krizave, gjatë verore 2023. Ne na kërkojnë dhe ne jemi në situatë lufte në çdo kohë kur ndodh një ngjarje dhe ne hidhemi në operacion. Shkurt, duhet vlerësimi situatës, vlerësimi shpejt, marrë masave me strukturët e bashkive dhe jo direkt kërkoj Ministrinë e Mbrojtjes helikoptere. Zëvendës drejtori i policisë vendore në Lezhë, Alfred Delezi, është shprehur se duhet më shumë bashkëpunim me strukturat vendore, duke përmendur edhe rastet kur janë ndaluar përgjegjësit për zjarret. Ne e dim se ka probleme dhe ka mangësi edhe policia, por në kuadrin e bashkëpunimit detyrat primare për i ka pushteti vendor. Përso ju i dini shumë mirë, janë te administratorët, ato problemet me kashtat dhe me tokat, mundet shumë vëllaj ai administratori ose një i pushtetit vendor, një telefon e ka shef bardhin ose SPZ-n e zonës, edhe ne normal që marim masa, jemi gjetë gjithmonë në kohë, sa për zbulimin e ngjarjeve ka pas raste që kemi arrestua autor. Gjatë këtij takimi u prezantuan dhe problematikat e shfaqura gjatë verës së vitit 2022, ku qarku i Lezhës u përball me situata të vështira nga zjarret, të cilat shkaktuan dëme të shumta dhe rrezikuan dhe jetë njerëzish.